Ka ardhur momenti i intervistës, i uroj mirëseardhje në zotit Selami Xhepa, ekspert i njohur ekonomie. Kënaqësi që jeni në studion e Radio Televizionit Ora. Faleminderit për ftesë. Sigurisht që mirëseardhjen e nisim me buzëqeshje, por kur flasim për ekonominë, situata nuk është as pak optimiste, sidomos pas parashikimeve të fundit të Bankës Botërore edhe vetë të dhënave të Institutit të Statistikave. Çfarë ka ndikuar në këtë parashikim kaq pesimist për gjysmim gati ekonomistë në këtë vit? Në fakt që ritmet e parashikuara të rritjes së ekonomisë për vitin buxhetor 2019 ishin të egzageruara, shumë entuziaste. Kjo ishte në fakt që ishte evidentuar që nga viti i kaluar, sepse të presësh një rritje ekonomike prej 4% në një kontekst të zhvillime politike të brendshme, siç ishte viti aktual, të cilat përtej një procesi zgjedhor që në përgjithësi fushatat elektorale krijojnë, japin një efekt, një goditje ekonomike, por kjo ka qenë më shumë se kaq, sepse në fakt kemi patur një jetë politike, do thoja, as pak të zakont për një vend demokratik, me ashpërsime, edhe që ne vazhdojmë të jemi ende në krizë politike. Absolutisht, edhe që çështjet vazhdojnë akoma të mbeten që pas zgjidhura, kështu që në këtë kontekst, pra goditja që do të merrte ekonomia do të ishte shumë e fortë. Nga ana tjetër, edhe zhvillimet, duke qenë se kemi një strukturë ekonomike përgjithsisht të brish, fragjile, ne e bazojmë rritjen e ekonomisë, fjala vjen deri vitin e kaluar, edhe vetë qeveria thoshte që burimi kryesor i rritjes së ekonomisë kanë qenë dy projektet TAP dhe Devollit. Tani projekte që mbaruan efektivisht nuk u zëvendësuan me burime të tjera të reja që ta ushqejnë rritjen e ekonomisë. Kështu që duke patur një bazë të tillë të ngushtë të rritjes së ekonomisë, kuptohet që ekonomia është e brisht ndaj një lloj goditje. Në rastin konkret, fjala vjen, kemi patur probleme me energjinë, energjia gjithashtu është një sektor i rëndësishëm që udhëheq rritjen ekonomike. Kemi një sektor eksporti jo shumë diversifikuar dhe që përpasoj efekti i saj në rritjen ekonomike është shumë modest. Nga ana tjetër, procesi i investimeve private në ekonominë, siç e tham edhe një herë, është goditur fuqimisht për shkak të destabilitetit politik dhe do ta thoja që ka patur vërtet kufit e destabilitetit politik, sepse nuk mund të konsiderohet një proces normal, demokratik, në mënyra se si janë zhvilluar ngjarjet në Shqipëri gjatë këtij viti. Kështu që për gjithë këto arsye dhe motive, ishte shumë e pritshme që rritja e ekonomisë do të ishte shumë më poshtë se sa ajo që ishte parashikuar. Zoti Xhepa, më e rëndësishme është për qytetarët, si do t'ja u përkthejmë atyre, sa do të ndikojë në buxhetet e tyre, sa do të ndikojë në pagat e tyre kjo situatë ekonomike? Shko, e vërteta është që sa herë që ekonomia përjeton rritje të tilla zvarritjeje të ngadalta, stagnative, rritje 2% apo ndoshta edhe 3%, sepse në fakt një rritje e fortë ekonomike në kontekstin e Shqipërisë që të përkthehet në statistika më të mira punësimi, të ardhurat e tjerë, nënkupton një rritje mbi 6%. Pra, efektivisht do të jetë 2 herë më e lartë nga niveli që ne kemi aktualisht në rritje. Këto norma të larta të rritjes ekonomisë Shqipëria ka patur vetëm në momente të caktuara kohore dhe në përgjithësi ritmet e rritjes në Shqipëri kanë qenë shumë modeste. Dhe kjo do të thotë pra që e para kjo përkthehet në statistika punësimi jo të mira, përkthehet gjithashtu në nivele konsumi që lënë për dëshiruar dhe përpasoj gjendja social-ekonomike e qytetarëve vazhdon që të mbetet pothuajse e pandikuar apo e pa përmirësuar në mënyrë të ndjeshme dhe efektet e rritjes ekonomike, si thua, humbasin në sistem dhe nuk përkthehen në shëndoshjet portofolit të konsumatorë, të xhepave të qytetarëve, fatkeqësisht. Fatkeqësisht dhe imagjino sa pesimist duhet të ndjehemi të gjithë tani, jo vetëm ata që po na ndjekin. Zoti Xhepa, çfarë duhet bërë për ta përmirësuar këtë lloj situate? Duhet kemi investime strategjike, nuk ka dyshim që kjo, nuk është një çështje që mund të realizohet në një mënyrë shumë afatshkurtër dhe të menjëhershme. Nuk ka asnjë dyshim që në mënyrë të shkurtër, në mënyrë afatshkurtër apo në një kohë shumë të shkurtër, qeveritë duhet që të krijojë një normalitet, shoqëritë duhet të kenë një normalitet caktuar, e cilat krijojnë një gjendje optimiste tek agjentët, qoftë tek qytetarët që shpenzojnë, qoftë tek sipërmarrjet që të investojnë. Sepse në fakt edhe sipërmarrjet, domethënë kanë ngurtësuar procesin e investimit për të mos thënë që një pjesë edhe po transferohen edhe po ikin, qytetarët po largohen dhe përpasoj gjitha kjo ndjehet detyrimisht në atë që e quajmë ne shumatorën e kërkesës, sa shitet në ekonomi. Po, sipërmarrjet,
E mendoj që qeveria në radhë të parë duhet të garantoj një normalitet saktuar për zhvilluar. Së dyti, klima investimeve është thelbësore. Në qoftë se ne nuk përmirësojmë klimën e investimeve, në qoftë se ne nuk ndërtojmë politika të promovimit aktiv të sjellim investitorët e huaj në mënyrë aktive dhe jo të presim kush na vi, të cilën e përzon. Po, e vërteta është që ne nuk është se kemi në investitor të rëndësishëm që ta kemi nxjerrë në media dhe të themi që vërtet po në Shqipëri ka në ardhur investitor të rëndësishëm. Fakti që edhe projekte që ishin u përfunduan sepse kanë hyrë në fazën e implementimit, natyrisht që ka investimet huaja që raportohen në statistikat e Bankës Shqipërisë, por që ato janë kryesisht reinvestim pra janë investime ekzistuese ose blerje, shkrirje, acquisitions, pra blerje që një kompani bën një kompani tjetër. Po kjo nuk shton vlerë të re në ekonomi. Kjo thjesht transferon asete, transferon pronësinë, por nuk prodhon gjëra të reja, nuk prodhon vende të reja pune, nuk prodhon punëra cilësore, punë me rroga më të mira dhe është vërtet që punë cilësore nuk është vetëm rroga, punë cilësore nuk kupton edhe standardet e punës në tërësinë e vet. Thithja investimeve të huaja. Ideja është që çfarë është bërë më shumë për ta përmirësuar këtë lloj klime të bërit biznes në Shqipëri, për t'u dhënë më shumë garanci dhe siguri investitorëve që të vinë, sepse rastet që ne kemi prezantuar në media janë të largimeve të investitorëve dhe në mënyra as pak dinjitoze. Është vërtet, investitor shumë fuqishëm, shumë e vërtet dhe fakti që investimet të rëndësishme zgjedhin vendet e rajonit dhe nuk kanë si destinacion final Shqipërinë, është sigurisht një kambanë alarmi, normalisht për qeveria duhet që ta marrë në konsiderat, por fakti është që edhe raportet e Bankës Botërore dhe agjensi që bëjnë vlerësimin e klimës biznesit në vend, vazhdojnë që të raportojnë që Shqipëria nuk po bën ndonjë progres. Dhe në ato që janë çështje kritike, çështje dukshme, për shembull Doing Business, raporti i Bankës Botërore i 2019-s, vazhdon ta klasifikojë Shqipërinë në renditje në vendin e fundit sa i takon elementeve kyç. Për shembull, marrja e lejeve të ndërtimit, duke që Shqipëria ka një vend deri në regjistrimin e biznesit. Pra në Shqipëri mund të regjistrohesh menjëherë si biznes, por është si puna e asaj muzikës Hotel California, që duket i bukur dhe në momenti që bën booking dhe hyn në hotel, por mbasi hyn atje pastaj është vështirë të dalësh më mbrapsh. Dhe në fakt, marrja e lejës ndërtimit, fjala vjen, regjistrimi i hipotekës, pagimi taksave, etj. Pra Shqipëria vazhdon që të renditet pothuajse në vendin e fundit. Dhe të gjithë elemente e inovacionit, pastaj që janë ajo që japin vërtet fytyrën moderne një ekonomie edhe që është inovacioni, ato garantojnë produktivitet lartë etj. Shqipëria përsëri vazhdon që të ketë probleme serioze të çalojë në adoptimin e teknologjive të reja, në përdorimin e teknologjive të reja dhe të inovacionit në përgjithësi në sipërmarrjen private. Nuk kemi ekspert, nuk kemi njerëz të kualifikuar, pse çalojmë edhe këtu në këtë pjesë? Unë mendoj që kjo i dedikohet në radhë parë mungesës vëmendjes nga ana e investitorëve të huaj për të ndërmarrë projekte të tilla investimi. Sigurisht mund të ketë edhe probleme të zhvillimit të burimeve njerëzore, por mendoj që burimet njerëzore janë një çështje që mund të kapërcehet, sepse ka një mori studentësh që kanë përfunduar studimet e tyre të larta dhe me trajnime, kualifikime brenda teknologjive, brenda fabrikave mund të përshtaten për vendet e reja të punës. Dhe në fakt kështu është mënyra si funksionojnë në çdo vend botës tregu i punës në raport me botën akademike apo me diplomat e studentëve dhe të universiteteve. Kështu që nuk mendoj që kjo është çështja prioritare. Çështja prioritare është që nuk po arrim të ngjallim vëmendjen e investitorëve që punojnë në industri të kësaj natyre për t'u angazhuar në mënyrë afatgjatë me investime në këtë lloj sektorësh të ekonomisë. Si mund të arrim këtë? Si mund të arrim që të tërheqim këtë vëmendjen? Po duhet të sigurojmë sigurisht këto elementet që tham paraprakisht, po ndoshta edhe në mënyrën e promovimit. Shko, në radhë të parë unë mendoj që duhet të bëjmë mirë detyrat e shtëpisë. Pa bërë detyrat e shtëpisë, investitori vjen në Tiranë dhe mbasi vjen në Tiranë vazhdon rrugën për në Shkup, apo vazhdon rrugën për në Sarajevo, apo në vende të tjera. Pra, duhet bëhemi aq të mirë sa që të mos i lëmë të na ikin, po të jemi aq të mirë sa që vërtet t'i mbajmë investitorët, dhe kjo nuk kupton që të kemi bërë detyrat e shtëpisë do të thotë pra që të kemi një sistem ligjor, të kemi institucione që veprojnë, që janë përgjegjës dhe reagojnë ndaj interesave, ndaj kërkesave që ka komuniteti i biznesit. Të kemi pra një lloj fleksibiliteti dhe mundësie për t'u përgjigjer në mënyrë proaktive. Dhe pastaj duhet që në nivelet më të larta të qeverisë, pra ku shkojmë jashtë shtetit, mund të hapim dhe ekspozita pikture, nuk ka asnjë problem, por më së pari duhet shkojmë dhe të trokasim tek zyrat e investitorëve, tek ata që janë engjina, janë motori i rritjes ekonomike dhe punësimit. Pra duhet, unë mendoj, në nivelet më të larta të qeverisë, duhet që të shkohet
derë më derë tek investitorët e huaj, të cilat kanë plane për të zgjeruar aktivitetin e tyre dhe të shesim Shqipërinë si destinacion, si mundësinë e tyre që mund të kenë për të bërë fitime në Shqipëri dhe natyrisht pastaj për të kontribuar edhe për ekonominë e vendit tonë. Por këto detyrat tona. Po pa bërë detyrat tona në rregull nuk kemi se ku të shkojmë fatkeqësisht. Vazhdojnë të na shtohen kritere fatkeqësisht, jo vetëm nga Bundestagu. Detyra vazhdimisht të cilat ose i lëm pas dore, ose nuk i bëjmë siç duhet, ose diçka ndodh. Ja, pra ky është problemi, domethënë që ne nuk i marrim dot çështjet seriozisht, me seriozitetin e duhur. Pse duhet që Maqedonia për shembull të jetë më e përparuar se Shqipëria dhe mendon që Maqedonia ka marrë një vendim që ndoshta do të ishte një gjë shumë e rrallë, po ta mendojmë në kontekstin shqiptar, të ndryshonim emrin e Shqipërisë. Do të thonë, kjo do të ishte një gjë më e pamenduar, eksakt. Megjithatë, eksakt. Megjithatë, ata arritën që të bëjnë edhe reforma që ne as nuk na i ciktruni, nuk arrim dot që t'i mendojmë. Dhe ndërkohë që reforma që janë të domosdoshme për jetën e qytetarëve. Kemi 3-4 vite, sigurisht që është një reformë jashtëzakonisht e thellë, reforma e drejtësisë, por nuk ka arsye që zvarritet 3 vite. 3 vite pa institucionet më të larta, nivele më të larta të sistemit juridik një vendi. Gjë që prodhoi, siç u provua, pra siç tregoi konteksti i zhvillimeve politike, krijon ngërçe etj. Po ja pra, ngërçe që u krijua me zgjedhjet etj. Kështu që gjithë kjo lloj çështje, domethënë duhet që të ishin marrë seriozisht. Drejtësia, korrupsioni, trafiqet janë gjëra kritike që ndikojnë drejt për drejt edhe në cilësinë e jetës tonë të përditshme. Kështu që nuk duhet kishte normalisht, nuk duhet kishte sens që Bundestagu të presim që kriteret na i vënë tjerët. Këto duhet jenë kriteret tona të punës së përditshme. Nuk e kuptoj se si mund ta mas performancën e vet një qeveri apo një ministri apo një institucion, përveç se me kriteret të kësaj natyre. Kështu që në qoftë se ne do t'i kishim bërë këto detyra në sistemin e drejtësisë, fjala vjen, apo në të gjithë fushat ku qeveria funksionon, atëherë nuk do të kishte arsye që as Brukselit na vinte detyra shtëpie, as Bundestagu, as Parlamenti i Francës apo i Hollandës, dhe mbi të gjitha investitorët e huaj, ata që e transformojnë jetën ekonomike dhe sociale të një vendi, nuk do të kishte arsye të mos vinin në Shqipëri dhe të mos shfrytëzonin këto pasuri dhe këto kapacitete dhe këto mundësi që ofron sistemi jon ekonomik, që ofron natyra, begatin pra që i ofron Shqipëria. Në ka një çështje nga ekonomia që shkakton debat vazhdimisht janë koncensionet, cilat sërish janë kritikuar edhe nga raporti Bankës Botërore dhe sa transparente kanë qenë këto koncencione, referuar edhe dy rasteve të fundit, ka Erdiq Delvin apo tenderi Turnazës, mënyra se si janë anulluar. Kjo është një çështje që të paktën gjatë 2 viteve të fundit besoj ka qenë ndër më të kritikuara. Është edhe në publikun e vendit, edhe nga organizatat e huaja, Fondi Monetar Ndërkombëtar ka qenë tepër kritik, Komisioni Evropian ka qenë kritik, Banka Botërore, dhe megjithatë asgjë nuk e ka ndalur qeverinë që të vazhdojë deri në fund, që ta çojë deri në fund këtë lloj se nga i buron gjithë kjo bindje. Edhe kjo është e pashpjeguar, kjo bindje buron pikërisht nga fakti që llogaridhënia apo standardet demokratike të qeverisë në Shqipëri çalojnë në mënyrë të dukshme, që njerëzit nuk janë sensitiv ndaj këtyre lloj problemesh, që njerëzit nuk, domethënë parlamenti mos funksional, shoqëria civile e pandijeshme dhe përpasoj vazhdohet me një mënyrë kokfort edhe që mund të çojë edhe shoqërinë në qorsokak. Sërish raporti i dieshëm i Bankës Botërore nënvizon të njëjtat gjëra, që ka probleme me mënyrën e dhënies tyre, ka probleme që mund të prodhojnë në qëndrueshmërinë financiare të vendit, pra ne kemi dhënë apo kemi marrë mbi vete detyrime që shkojnë për te këllqeve që ka ekonomia, për te mundësive financiare që lejon portofolit financiare i qeverisë. Gjë që mund të jetë një diçka, mund provoj që të jetë një diçka e rrezikshme. Për më tepër pastaj aspektet që lidhen me korrupsionin për shkak të transparencës, mungesës transparencës, mbikëqyrjes, monitorimit, negocimit kontratave etj. Të gjitha këto element jo vetëm që bëhen një barë për buxhetin e shtetit, por nga ana tjetër vazhdojnë që të ushqejnë praktikat e korrupsionit në Shqipëri, që ndërkohë është në nivele të papranueshme mendoj për një shoqëri. Ndërsa mazhoranca ka këtë bindjen që ti vazhdoj projektit, nga ana e opozitës ka ardhur një kërkesë nga ana e kryedemokratit zotit Basha për bankat që të mos i financojnë këto projekte PPP. Është normale një kërkesë e tillë? Shiko, unë nuk mendoj njërë që bankat kanë standardet e tyre të monitorimit, kanë standardet e tyre të mbikëqyrjes, bankat në qoftë se respektojnë rregullat ligjore, bankat nuk kanë asnjë arsye sepse të mos jenë aktive në financimin e ekonomisë.
Në qoftë se ka një çështje, absolutisht, në qoftë se ka një çështje korrupsioni, në qoftë se ka një çështje që investitor mund të bëjnë pastrim parash e tjera, këto janë çështje individuale për të cilat institucionet e zbatimit ligjit, institucionet e kontrollit korrupsionit, pastrimit parave, të antiterrorizmit e tjerë, duhet që të jenë vigjilent dhe në funksion, por nuk mendoj që i takon liderit të opozitës apo kujtdo që të bëj një apel të kësaj natyre, sepse siç thash edhe një herë, bankat ekzistojnë pikërisht për këtë punë. Bankat ekzistojnë për të kredituar ekonominë. Dhe banka nuk janë njëkohësisht edhe institucion të kontrollit ligjit. Ka, pranaj është ndar jeta në një sistem demokratik, ka institucione që bëjnë punë të caktuar dhe bankat duhet bëjnë punën e vetë. Sako që projektet janë fitimprurëse, sako që plotësojnë standardet ligjore që Banka e Shqipërisë dhe ligji për sistemin bankar përcakton për garantuar soliditetin e sistemit bankar dhe qëndrueshmërinë financiare të institucioneve financiare, nuk ka arsye që bankat mos e kryejnë atë lloj aktiviteti. Opozita nga ana tjetër thekson edhe këtë fakt që në momentin që do të jemi në pushtet, do t'i anullojmë gjitha këto projektet korruptive. A ka një kosto këto? A mund të bëhet ky lloj anullimi? Shiko, edhe Partia Socialiste, kur ishte në opozit, ka bërë të njëjtën gjë dhe në fakt, kur ka ardhur në pushtet, jo që nuk i ka anulluar, por edhe mbasi ka përfunduar afati i koncesionit, është zgjatur afati i koncesionit. Dhe kjo është ana e shëmtuar e qasjes politike në raport me mungesën e seriozitetit thellë që kanë raport me qeverisin ekonomike të një vendi. Unë nuk mendoj që një kontrat është e kollajt që të mund të anullohet, në qoftë se një kontrat ka kaluar procedurat e veta ligjore, në përgjithësi investitorët privat kanë jurist më të mirë se sa institucionet e shtetit, janë tmerrsisht të kujdesshëm, i referohen gjykatave ndërkombëtare dhe në qoftë se do të ndodhte diçka e tillë, kostot e anullimit do të ishin të pasuportueshme për çdo lloj qeverie. Pra, efektivisht vendi vetëm se do të humbiste. Por ka një gjë që në raste të kontratave të marra mbi baza abuzive, sigurisht që mund trajtohen jo me ligjin e anullimeve, por me ligjet të tjera të shtetit që kanë të bëjnë me transparencën, që kanë të bëjnë me, siç e thamë dhe më parë, me praktikat e korrupsionit, edhe në vendet e tjera të botës. Në qoftë se provohet që një projekt është fituar mbi baza korruptive, jo vetëm që kontrata, jo vetëm thjesht që anullohet, por subjekti që e ka përfituar sigurisht është subjekt penalitetesh jashtëzakonisht të larta. Edhe në gjithë shoqërinë demokratike, në Shtetet e Bashkuara, në Europë, ka një kod të OECD-s. I kemi ne këto lloj penalitetesh? Ne i kemi sepse Shqipëria është antare e këtyre konventave ndërkombëtare të luftës ndaj korrupsionit. Nuk ka ndodhur asnjëherë. Kështu që nuk mundet pra pa provuar diçka të thuash që unë do ta anulloj. Dhe në përgjithësi në Shqipëri kështu ndodh që pretendohet që mundet të anullohen, por në fakt eksperienca e deri sotme tregon që asnjë kontratë nuk është pezulluar, absolutisht asnjë. Absolutisht asnjë. Ka një mënyrë që qeveria mendon që do të ndikojë në rritjen e investimeve dhe është ligji për korporatat shtetërore, projekt ligji prezantuar së fundmi. Si e shihni? A mund të ndikojë ky lloj projekt ligji në rritjen e investimeve? Personalisht jam tmerrsisht kundër kësaj praktike, sepse ka një mënyrë më të thjeshtë, normale dhe demokratike në një shoqëri për të zhvilluar pronë publike. Ideja e kësaj korporate është që kësaj korporate do t'i vijnë në dispozicion gjithë asetet publike, tokat, bregdeti, ndërmarrje, objekte shtetërore, të cilat nuk janë në funksionim ekonomik, të cilat duke u vendosur si kolateral mund të përdoren nga agjencia për të ngritur kredi në tregjet financiare ndërkombëtare dhe për pasojë kjo agjenci funksionon si agjenci financiare, pra ka statusin e një institucioni financiar. Dhe duke funksionuar si institucion financiar, ka të gjithë rreziqet me cilat ekspozohen institucione financiare. Institucion financiar në varësi të kujt? Është një ent publik që do të drejtohet nga një bord, por efektivisht pronësia është publike. Domethënë, le themi asetet e saj garantohen me pronë publike. Por në qoftë se nesër falimenton, fjala vjen, një projekt investimi, atëherë investitorët, kreditorët do të vendosin mbi, do të vënë dorë, do shtinë në dorë pasuritë, pronat, tokat e tjera e tjera. Mënyra normale e zhvillimit është e para njerë duhet dim kush janë tokat e shtetit dhe kush janë private. Ne s'kemi mbaruar akoma procesin e kthimit, kompensimit pronave. Pa mbaruar një proces që është legjitim në demokraci, ne vazhdojmë dhe krijojmë surprizat të tjera. Dhe në qoftë se shteti ka prona, këto prona mund t'i nxjerrë në anë kënd dhe t'i zhvillojë investitori me riskun e tij. Me riskun e tij, se këtu është problemi i riskut. Kush e mban riskun? Dhe në fakt në një agjenci publike, riskun e dështimit e mban prap publiku, e mban prap shteti. Ne humbasim edhe pronën, humbasim edhe kredin, edhe e tjere tjere. Kështu që unë mendoj që kjo është një gjë shumë e rrezikshme. Në fakt, në qoftë se modeli do të funksionojë sipas
asaj që unë mendoj, sepse në fakt nuk është mërësisht e qartë, krejtësisht e qartë nga ligji, po nëse do të funksionojë si SPV, si thonë këto Special Purpose Vehicles, që janë instrumente që u krijuan edhe në tregjet financiare në botë, nga vitet 2000, ata që ushqyen krizën e madhe të derivative dhe të atyre produkteve financiare toksike dhe që toksifikuan në fakt gjithë tregjet financiare, kam përshtypjen që është e njëjta skemë dhe njëjti model që mendohet se mund të aplikohet edhe në kontekstin tonë. Pra duke bazuar në vlerën e pasurive të patpunshme, kryesisht tokat e Bregdetit, këto do të konvertohen në letra me vlerë, të cilat do të tregtohen në bursat ndërkombëtare dhe financimet që do të krijohen do të ushqejnë fondin e madh apo agjensinë e zhvillimit të investimeve që është menduar. Më duket tmerrsisht e rrezikshme. Nëse është në fazën e një propozimi, a pranohen sugjerimet e ekspertëve? Në fakt kjo ka 2 vjet që është diskutuar. Asnjëherë nuk është miratuar, ka shkuar deri në një farë niveli, është kthyer përsëri nga diskutimi. Nuk e di nëse ka mekanizma qeveria për ta trajtuar këtë lloj çështje. Unë nuk e di nëse ka zhvilluar tryeza, konsultime etj, por ajo që më befason është që edhe një herë duke qenë se është një instrument shumë i rrezikshëm, ndërkohë që ka një rrugë që s'është fare e rrezikshme, që është prona publike dhe kemi një pronar. Ligji i Shqipërisë thot, pronar e pasurisë publike është Ministria e Ekonomisë. Ministria e Ekonomisë që e ka në administrim, le ta nxjerrë në ankant. Nëse tokat e Gjirit Largësit apo tokat e Vunojt apo tokat nuk e di të Shqipërisë janë të disponueshme për të zhvilluar, le të dalin në ankant, ka investitorë plot të interesuar, kush do të ofrojë qiranë më të mirë, kush do të ofrojë kushte më të mira dhe me riskun e tij të zhvillojë pronën. Prona ngelet publike, sepse nuk e merr kërkush, dhe nga ana tjetër ne nuk rrezikojmë asnjë gjë nga financat publike. Dhe këtë nuk kuptoj, domethënë arsyen se pse nuk ndjekim rrugën normale, po përpiqemi të kapemi me instrumenta që janë të rrezikshme. Dhe në fakt kriza financiare e 2007-s tregoi se sa të rrezikshme janë skemat të tilla të inovacionit financiar, që në fakt ky lloj inovacioni financiar u provoi që është toksik. Nuk e krijon stabilitetin që pritet në tregje financiare, përkundrazi ka ushqyer destabilitet në tregje. Pra ekonomia e mirë duhet edhe politikë shumë e mirë. Ekonomia e mirë nuk mund të dalë jashtë politikave të mira dhe jashtë kontekstit të zhvillimeve të mira politike të arsyeshme, le të themi një standardit saktuar demokratik. Ekonomia dhe politika gjithmonë janë në marrëdhënie simbiotike me njëra tjetrën. Nuk e thoshte kot dhe Lenini që ato janë shprehje koncentruara njëra tjetrës, kështu që nëse kemi një vend me një politikë të keqe, fatkeqësisht edhe ekonomia nuk do të jetë shumë e shëndetshme. Faleminderit zoti Xhepa për këtë intervistë. Do të njihemi tani me parashikimin e motit. Përshëndetje të dashur teleshikues të Radio Televizionit Ora, ju ftoj të ndiqni motin për sot dhe nesër në vendin tonë dhe kontinentin evropian. Në dominimin e kthjellimeve dhe vrenësirave të lehta kalimtare do të paraqitet Europa jugperëndimore, ndërsa vrenësirat të shpeshta të cilat do të sjellin dhe rrebeshje shiu do të vijojnë të mbeten prezent kryesisht në Europën veriore, gjithashtu dhe në Europën lindore. Ndërsa po ashtu me moto paqëndrueshëm kur reshjet e shiut do të jenë dominante, paraqitet dhe rajoni Ballkanit. Po ju njoh tani me kushtet e motit për ditën e sotme në vendin tonë. Sipas Meteorologit, vendi në orët e para të ditës do të jetë i dominuar me kthjellime të pakta dhe vrenësira të herpasershme.